Promocional në këto momente, Guest House Voskopoja, një investim i mrekullueshëm në zemër të maleve të Korçës. Dy bujtina ekskluzive Sun and Snow që bashkojnë në mënyrë harmonike arkitekturën tradicionale të Voskopojës me komoditetin bashkëkohor, duke krijuar një përvojë cilësore dhe të qëndrueshme gjatë gjithë vitit. E projektuar me 29 dhoma të konceptuara sipas standardeve më të larta, nga dhomat klasike deri te suitat luksoze. E pozicionuar në qendër të Voskopojës, një nga destinacionet malore më të kërkuara në Shqipëri, me akses të shpejtë pranë rrugës kryesore. Bujtinat ofrojnë qetësi absolute, klimë të freskët dhe pamje mbresëlënëse të natyrës. 158.4 m2 bar restorant, hapësirë parkimi e dedikuar dhe ambiente rekreative, i përshtatshëm për personalizim sipas vizionit të investimit tuaj, duke garantuar qëndrueshmëri dhe vlerë në rritje. Projekti përfshin gjithashtu ambiente multifunksionale për evente dhe aktivitete, si dhe hapësira të ndriçuara nga vetrata të mëdha, që krijojnë një lidhje natyrale dhe të drejtpërdrejtë me ambientin përreth. Përdorimi i gurit lokal, drurit tradicional dhe çatisë sipas traditës vendase i jep objektit karakter autentik. Dy bujtina të pavarura, secila ofron mundësi fleksible për të ndërtuar një strategji investimi të personalizuar. Guest House Voskopoja, aty ku tradita, natyra dhe investimi zgjuar bëhen një. Sun and Snow, një eksperiencë unike në zemër të maleve. Për të përfituar këtë mundësi unike investimi, kontaktoni në +355 69 4046 545.